Shëndërote, pa nishën pasër, zinit e të mënishë së varrimit, në një fjallim e rasën dhe të përshëtë të asilet të drejtori në mërë të tri shkollëve, dhe otë mënimë. Të ndëruar, të praneshëm, ne para pak qasësh, për ata që nuk ishin prezent në shkollën, fillore festet e unit Bajram Çubri të nëse e mbajtëm akademin komemorative në rasin e ndarë nga jetë atë mësus të lush, në shantërimi e respekti për jetën dhe vëpërkari edukative e arshivore, ju kërkoj një minut të dërim. Lavdi, e ndëruara familja e mësusit Alush, në emrin tim dhe në emrin të rëzëndzve dhe mësimënzve, të tri shkodat të Drenoci, të shkodat Bajram Çubri, të shkodat Zjef Krasnici, të shkodat Visa Krasnici, ju shprejnë kushtime. Të ndëruara familje të dëshmorëve të komunës së Malisheves dhe me gjerë, invadi dhe veteran të ushtrisë sirimtarë Kosovës. Të ndëruar nëzënës, mësimënës, veteran të arsimit, të tri shkollat të Drenocit të ndëruar praneshëm. Me dhimbje të thejmë, sot në orët e mëngjesit, marëm lajmin e hidhur dhe të dhimshëm përndarjen nga jeta të mësuesit, ish drejtori, ish veteranit të ushtrisë sirimtarë Kosovës, Alush Krasnicit. Mësuesi Alush lindi me 27/4/1958 në Drenoc, komuna Malisheves. Shkollën fillore e kreu në vendlindje në shkollën Bajram Çubri në Drenoc. Gjimnazin e Kijev, po sa përfundoi shkollën e mesme, u regjistrua në shkollën lartë pedagogjike në Prishtinë në drejtimin e arsimit teknik. Me nit të 9/1980, filloi punën së mësimës në shkollën Bajram Çubri në Drenoc, me pavarësimin e dy shkollave të Drenocit. Mësuesi Alush punoi edhe në shkollën Gjep Krasnici Ladroci, edhe në shkollën Visar Krasnici, deri në momentet ku smundja e pamëshirshme nuk e rejonte të punonte. Ai nuk u dorëzua asnjëherë, edhe pse me shëndet jo të mirë, dëshira e madhe për mësimdhënje dhe mësimdhënje për nxënës dhe mësimdhënës ja shtonte krenari vullnetin për të punuar deri në momentet e ndarjes nga jeta. Në vitet e luftës së lavdishme të ushtrisë sirimtare të Kosovës, 1998-1999, mësuesi Alush me dalin e ushtrisë sirimtare në skenë, la ditalë anash dhe rroku armët bashkë me shokët e tij për t'u bashkangjitur radhët e ushtrisë sirimtare të Kosovës në brigadën 122 i Merë Krasnici. Deri në përfundim të luftës, ai vazhdimisht ishte krah për krah me ta. Mësuesi Alush një kohë ishte edhe drejtori i shkollës Bajram Çubri në Drenoc. Punoj si arsimtar mbi 42 vite të përvojës së punës së tij. Mësimdhënja është mision i jetës. Të jesh mësimdhënës është nder e krenari. Lavdi e nderim jetës e veprimtarisë edukative arsimore e ushtarake të Alush Krasnicit. Lam të mirë mësuesi Alush. Falënderit në radhë. Kemi të përbashkësim e organizatës të luftës të ushtrisë të shërbërës e Kosovës, zëtë me të shërëzion. Të ndëruara familja Alush Krasnicit, të ndëruar bashkëtarët e Alushit, shokë mish ju të pranisit. Fillimisht me lejoni që ne anë një personal, ne amet të organizatës e veteranët e luftës Dega në Marifel, se li shëndurët të shpërin kushtimit më të sinqerta për familjen shokë dhe mish e Alush Osman Krasnicit. Është vështirë të gjithë fjallin e këtë ditë të rënda dhe lamë të mirëse për bashkëftarin tonë të dashur Alush Osman Krasnici. Bashkëftari tynë Alush, po thurëm të fjallë për ty, edhe pse kontributi juaj nuk mund të përshkruar në këtë momente me këtë fjallë. Sot, para arkivolit tënë, jemi të buar bashkëftar, miqë, familjarë, duaj për të dhanë lëmë të mirë në fundin sy me një zemër të thyrë që na i ke herë nga kjo botë e reshë. Lufta dhe heroizmi shqiptare ishtë në dërbreze. Mirë për kulminacioni gjithasaj sakrifice heroike të botë e shqiptare u arre falë heroizmi të familjës e komandantit e gjendarë Adem Jashari, ku pra kushtrimi për atë shumë burra, djemë, gra dhe vajza, ju përshkanë gjithën këti kushtrimi.
po në mesin e tyre ishe dhe ti bashkëtar, Aljush Kasniqi. Aljush ishe një burë një ridashës, i edukuar nga një familje patriotike dhe kombëtare, ku edhe edukoj shumë gjenerata si mësus. Ashtë shumë karakteristike dhe ato që e bënë madhështore luftën e fejtë e ishtim të atë Kosovës, se në këtë satë të tërnjusit, për mi 50% e ushtarve ishin zëndës të veteranit të arsimit dhe të luftës Aljush Kasniqi. Ju familje Aljushit, këtë dhimbje, kaloni me kënari që e fatë një prindë, një bashkëshatarë dhe një familjarë që qështë Aljushit. Lavdi i vepër së ti, lavdi i dëshmorët të kumë. Lërë të vazhdojnë pjesën e fundit të ceremonisë fetare, provarrimin dhe pastaj shoha një punë. Organizata veteran dhe tukës. Kishëm pa shumë dëshirë që këtë ceremoni të bojnë edhe me gardën e Kosovës, një për përshkak të pandemisë. Nuk mund të marrin pjesë ato tash në vërrime, andaj ne se organizatë ndajmë një flamur për familjarë të Aljushit. Organizata veteranëve të luftës së ushtrisë shkrimtare të Kosovës nderon veteranin e ushtrisë shkrimtare me këtë flamur në emblemën e cilës luftoi. Lavdi i veprës së tij. Sot rregullon dhe të rastohemi, kemi edhe disa minuta, ndaj do prejtë një të rjekoha sa të rrëtuar të një motinatës, e ndërnë duhet e zemë të mesritë, është në një fjallë, që do të marrë të regjizion, në një motinatës, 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 në një motinatës
Bismillah Rahman Rahim. Dëruar familje Krasnishi, të dëruar gjëmatli, sot jo rasisht të gjithu, të gjithonë në përgjënë e funit, në shpinë e mëshimit, vavit tonë, vavës tonë, mikën tonë, të hirit tonë, jenit mirë, a njësh Krasnishi, e cili gati 64 jetë, ishte në të troje, pas e parë në këtë njerë, këtë njerëzi, këtë kanari, këtë njerë. U lindë një familje me vlera, njerëzore, klata morale, atë e tare, patë në tike, e silatë, e tarë. Ishte djali më lasmonit, një djetarit të të shquar të letroje, dhe një vetë djetarit të madhë të rojev tona, dhe një djetarit të madhë të rojev tona, dhe u rritë prahnin e ti dhe në dukimin e ti, dhe Alushi ishte pjesë angazhimeve tona dhe jetës tonë të përgjithshme. U shkollu, u rrugën e shkollimit dhe fillej misionin e shenjt, misionin e mësusis, ku kalej dhe pas e parë shumë djetër. Pastaj, ku adha historia sjelli situatën e tirë që Alushi tjetë pjesë organizimit të luftës se ushtrisë të Kroatë Kosovës për të alargu herë për gjithmonë armiku shkollorë Serbinë ka të Troje. Se e kishte të dejtu, kishte dalë në valë të fortunës, kishte dalë në valë të aksioneve, edhe Alushi kishte vjetinit jenë të zëtë në radhe të ushtrisë të Kroatë Kosovës. Ne do të Alushi më madhin zëtë gjëllë në shanë hu për kontributë të dhagajimin e ti, për shëvëllëtyrën e tina, familia Kranar Paralushit, Kranar Dranovci, Kranar Balisheva, Kranar Kosova, Kranar Kombi. Unë dhe angazhimi e Alushit të tjetë, kujtesën të që në mos të harojmë kur, isha dhe i madhe zëtë, të të shpëblej me gradët e lartë të gjenetit, bashkë me ata që jëtë atje, në me të shkëllë të tjene, isha dhe zëtë në bashkë të gjenet, isha dhe zëtë të shpëblej, ju po fjetaj, jem të tje falëm në mazët e gjenonzës, edhe një minutë të dikua, tëre së fazi minutë, tëre sa nga pohëmi gati, edhe jepë fjallën imamit me odhejtë, së ceremoninë e vërimit, edhe dhe të vazhdojnë Osmanit. Pas më kërë të përfarë gjenonzë, hëtë të ti. Ti të përfarë se të gjimit i përfarë, hëtë të ti. Se atë një të ka duhet. Gjëmat në dërruar njëri në kalim azja osmat në këtë formë, a udhë billahi min e shëjtan e rëgjim, bismillahirrahmanirrahim. Vendosa në emën të Allahu Gjellëshanu me falë namazin e kësaj gjenazë bur, namazin për Allahu Gjellëshanu, salavatet për pejgamen a.s. dhe duan për të vdekun. Marrim të ekpijen në parë, pas të cilit këndojmë subhane, këndu kështuan fund fjallën vë gjellëthanu. Marrim të ekpijen në dytë, pas të cilit këndojmë Allah me salli, Allah me barik. Marrim të ekbinë e tretë pas të cilët bëjmë duan e posaqën që është namazë që një azës kush e din dhe kush nuk e din e bëndë një doa tjetë është edhe më smiri. Marrim të ekbinë e katët, jabim selam të djadën dhe majtë dhe kështu të përfunda namazi, Allah më shëru. Allahu Akbar. الله أكبر الله أكبر Thank you.
Я читаю.